Za trej, je ne jun ga vikendi? Po. Ali janë qani ju pret, pa disa minuta? Po njërë bezu jarë janë, ty pret, ty. Vetët një 15 minuta, po vishë vishë një këmishë të ndrajë. Dhe dhe laj pak vishë nga të aerosët dhe të pladit e ty. Po, mirë, mirë, e them, e them. Po mos u vanon jo më shumë, a? Jo, 15 minuta, vishë këmishë të ndrajë. Mirë. Përshëndetje vikendi, ja edhe nga Kosova, nga Prishtina, nga Mitrovica, kemi arë këto në Tiranë. Sonte kemi një mësafir shumë interesant, shumë special. Atëherë përshkoj pra me tekstin regjisorit cilin më ka shkru, zonja dhe zotrin të nderuar, shumë të respektuar, të lishikuës të radio-televizionit më të shikuar Kosovar, radio-televizionit të Kosovës, pra RTK-s. Për ju morëm rrugën e gjatë, gjindemi në Tiranë, edhe para nesh për ju është gazetari, showmeni, redaktori, autori, uthejci emisionit, zona e lirë në TV Klan. Për të gjithë ju, do të hapim sekretin e suksesit të zonës e lirë, recetën, punën dhe gjithat të tjerat me dhe e rreth zonës e lirë. Për ju dhe vetëm për ju, para nesh e para jush, i madhi, i pa përsërishmi, më i liri, se të gjithë nga të tjerat, më i miri se të gjithë nga të tjerat. Kuptohet, gazetari që preku majën e majave të gazetaris, redaktori që u lidh para ekraneve tuja, pra shomene që u ofran yjet para jush, zonja zëtrin me ju e për ju, edhe për ne, zotri Arjan Çani. Zotri Arjan Çani, ju falenderoj shumë që gjetët kohën për neve. Ju falenderoj dhe ju shumë që më erdhët. Falenderoj shumë. Kjo është pra intervista cilën e bën me zotri Arjan Çani. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Shkon se skena shumë kohë, faleminderit. Faleminderit. Hajde se kohë të lutna. Ai rreku, hajde.